Recetat elektronike do të fillojnë të aplikohen nga 1 gushti dhe deri atëherë do të ketë receta në letër. Praktika e këtij koncepti për dhënien e recetave elektronike prolongohet deri më 1 gusht dhe pacientët nga mjekëtam do të shfrytëzojnë recetat në letër, por edhe në formë elektronike derisa nuk të kalohet problemi me sistemin elektronik që u paraqiqën në ditën e parë të kësaj risie medicinale. Dy recetat do të shfrytëzohen në mënyrë paralele derisa nuk zgjidhen këto mangësi, theksoi Daniela Aleksova, zëdhënëse e Ministrisë së Shëndetësisë. Problemi i cili u shënua dje ka qenë kinse lidhja e dobët e internetit. Ndërkohë nga shoqata e mjekëve privat thonë se nevojitet të kalojë një muaj si test për të parë më pas stabiliteti i sistemit.